Në pes shkollat e fshatrave të Kamenicës, Shqipashnic e Poshtme, Kopernic, Busavat, Karachev e Poshtme dhe Petroc ka filluar të mbajt mësimi në mënyrë të regullë, pavarësisht vendimit që është marë nga kuretari aktual që ndronë kastrati që këto shkolla të përfshie në reformën arsimore. Prindrit dhe mësimëdhënsit thonë se nuk janë ndikuar nga premtimi kuretarit zxedhur. Kadri Rahimaj, kronika e përgaditur nga gazetarja Valmira Alimi, si detaje. Ndonë se tri herë radhazi, gjukata i kishtë edhe në të drejt, kryetarit që ndronë kastrati për reformat që ka marrë në arsim. Prindrit e pes fshatrave kanë marrë vendim që fëmijët e tyre nga dita e martë të fillojnë mësimin normalisht. Mësim dhënsit dhe prindrit thonë se nuk janë dikuan nga fushata e kryetarit të zgjedhur Kadri Rahimaj, por që këshilli i prindrëve ka vendosur një gjithë të tilë. Ato në komprentimit dhe mund të i mbajnë, bojnë, tekim mbajnë, punë e tyjnë, ato mirën veshë por në fshatin Busavat thonë se janë duke mbajtur mësim që nga 5 maji datë kjo kur Ministria e Arsimit Arbërjena Gavci kështë kërkuar që të filloj mësimi alternativ i përshpejtuar për 421 nëzënës të këtyre fshatrave. Mësim dhënësit e shkollës Hasan Prishtina në fshatin Busavat thonë se kanë hasur kundërshti nga organet komunale, por kanë këmgull që mësimi të mbahet. Në kanë ardhë në njërë të pati shiruar organet komunale të arsimit, që neve nuk na ka njoft e faktikisht me na mbi Nuk i kena pranu edhe në këtë njërë jemi organizu i tërë fshati, nuk kanë leju me një shkollë. Prindrit thonë se kjo është vendim i këshilit të prindrëve të këti fshati. Sa i përket që është jesë, të tjera, ato, ato në si prindrë nuk, nuk kemi do më thonë atë kompetenca. Flasëm nuk mojnë vetëm për fëmijën tonë e, edhe për fshatët. Ata që i angazuar këti vendimi të prinderve janë vetë në zënsit. Po, që mami, që mami në më më të su ma mirë, se ma mirë në shkollë, se me mësu në pispis. Po, edhe në komësu online, amë o ka qenë shumë e vështirë për njëve. Ta është ma mirë a fatë. RTK gjatë ditës ka provuar që të marrë një qëndrim zyrtar si nga kryetari aktual, ashtu edhe nga aji i zgjedhur, për nuk janë përgjigjur. Që nga dita e djeshme në pes fshatrat e kamenicës, të cilat ishim për në reformën arsimore, ka filuar të mbahet mësimi. Kryetari aktual, Qëndron Kastrati, nuk ka pranuar që të flasë para kamerës, për dirisa kryetari i zgjedhur, Kadri Rahimaj, ka thënë se do të prononcohet për këtë qështje, vetëm pasi të marë zyrtarish dëtyrën e të parit të kamenicës. Mirë po qëndron Kastrati për mes një postimi në rjetet sociale ka akuzuar partin fituese në kamenicë se qëndron prapa këti vendimit të prenderve. Reforma në kamenicë ka filluar me fillimin e vitit shkollor 2019-2020 gjegjësisht në muajnë shtator të 2019 mbëdjetës, ku janë përfshirë mbi 500 zënës të 16 shkollave, përfshirë edhe ata të fshatrave Shqipashnic e pështme, Kopernic, Busavat, Karacev e pështme dhe Petrac.